transmeton Zeyd ibn Thabit radiallahu ta'ala an, transmeton Zeyd ibn Thabit, thot ka thon pe nga meri sallallahu alaihi wasallam, awalu ma yurfau minen nasil amane, qështja e par që ngrejet prej umetit ash emanet, e para vepr që humbet prej umetit ash emanet, wa akhiru ma jebka min dinihim as salat, dhe vepra e fundit që ngel prej dinit të tyre ka thon namaz. Wa rubbe musallin la khalaqa lehu inda Allahi ta'ala, e ndoshta ndodh që doni namazgji nuk ka hise në shpërblimin e Allahu në ditën e gjikimit. Pjakja adidh qka po na thot, e para qështje që humbet prej umetit ash emanet, humbet emanet, humbet emaneti Allahut subhanahu wa ta'ala, që e ka zbritën mesin e umetit, mesin e robëve të tire, humbet dhe emaneti që e kanë mes njani tjetrit, e fundit qështje që i hu prej dinit të tire ash namaz. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thot, dhe pra e fundit që i humbet prej dinit të tire namaz. Nga ki hadith na ban ti kuptojmë se me humbjen e namazit po hum ka dhe dini Allahu subhanahu wa ta'ala. Para ta kujdes vllai dash musliman, çështja nuk ka hajgar, namazi është vepra e fundit që me humbjen e namazit hum dhe dini. Namazi është detira e fundit, se nëse lihet pas dore dhe namazi alon ke dini, ai e razi, ai e kënaqur. Vllai dashur musliman, që të njallës për Allah o që jo musliman, a i a ki e dëshirë që të dirsh për Allah o subhanu ta'ala, dhe Allah o subhanu ta'ala të njallë me ato që Allah unë e kanë përga njështru, Allah unë subhanu ta'ala se kanë adhuru. Tha edhe ndodhë që do një namaz gji nuk ka hise të Allah o subhanu ta'ala. Kush janë ato namaz gji që s'kan hise, ato namaz gji se s'kan hise të Allah o në shpërblimin e Allahu subhanahu wa taala, janë ato që formalisht e krin namazin, e hakin e namazit nuk ja japin. Kur ta falin namazin nxitojnë namaz, kur ta falin namazin i hin në hak namazit. Këto janë ato që ndodh që e krin namazin formalisht, e krin si me hik një gajle, mirë po kjo nuk ka gajle, po kjo e badet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur i ka ndodh dhe një pun, kur i ka ndodh dhe një vepër që e ka piklu dhe amërzi, a thu qka ka bon, ka thonë bil ma një derën dhe lem një rahat pushoj, apo ka vepru diqka qeter? Jo, ndëgjo qka thot për nga meri sallallosem, kur i ka ndodh dhe një brengosje dhe një mërzi, ju ka drejtu Bilalit dhe i ka thonë, ja Bilal, e rihna biha ja Bilal, tha ja Bilal, thire e zonin dhe qetëson ati me fjallën e Allahu dhe me namaz. Për nga meri sallallahu alaihi wasallam, qetësim shpirtëror ka lip namaz. Para ta dalimi namazit tan dhe dalimi namazit për nga meri tan ashki, se ti e krin formalisht, ti e krin me, me hek një gajle, e aj e ka kri mu afru të Allahu dhe mu qetësu, dhe me i bo Allahu subhanahu wa ta'ala ibadet.